Arbana, shojmë pak bashkë të dyja postimin, publikimin e Forbes, regjia do më ndihmoj, e kishte pak vetëm pak sekonda më parë, ku thuhet jo vetëm Taylor Swift, por Matt Damon edhe shumë figura të tjera të njohura, aktor, këngëtar, mbështesin Kamala Harris dhe duket se janë ata gabimi më i madh për Donald Trumpin. Pse? Pse shihen ata si një vështirësi? Sa ndikim kanë celebritetet të tilla, po themi, figura të njohura në fushat? E përmendit Taylor Swift është një ikon amerikane dhe ka një ndikim ekstremisht të madh, sidomos të gjenerata të reja dhe votuesit për herë të parë. Rrjetet sociale kanë një ndikim shumë të madh dhe fushata që mbështet Kamala Harris është duke u prirë edhe nga gjenerata të reja. Në mbështetja që po vije, sidomos nga industria e muzikës, e filmit, të pa dhe në konventin amerikan demokratëve se kush mori pjesë, është po ashtu pikërisht edhe për disa pika kyçet që mund të jenë vendimtare në këto zgjedhje, që është çështja e abortit, pastaj mbështetja e komunitetit LGBT, emigrantët, dhe siç e tha edhe Keida, kur Taylor Swift edhe bëri postimin me Mace, ishte për shkak edhe një kundër përgjigje e J.D. Vance, i cili bëri një fyrje të madhe dhe në rrjetet sociale ka pas një reagim shumë të madh. Kështu që u përmend edhe mbrëm në debat nga Kamala Harris se kemi një burr që po do të vendos për çështjen e abortit. Është shumë shqetësuese dhe çështja e abortit është një prej pikave kyçe në këto zgjedhje dhe ky komunitet, kjo industria e filmit edhe e muzikës janë ata të cilët pikrish për këto qështje që për ta konsiderohen shumë shqetsuese dhe japën këtë mbështetje shumë të madhe. U po se edhe në cilat pika u përqëndruat zotri Trump mbrëm në gjatë debatit, kështu që a ju adresua normalisht elektoratit të ti, kryesisht me ndjeljen e frikës se po vine emigrant, janë duke ngrën qenë dëmacet. Me njëherë, qëfar ishte shumë rëndësim mbrëm në debat patë moderatorët që me njëherë konfirmuan ato të pavërteta që u than nga Trump dhe në se cilin pytja po përgjegjet e ti i kanë kërkuar logari, kështu që ata kanë qenë dhe është lirësuar se kanë pas një qëndrim shumë të mirë në këtë debat. Kështu që po, ka shumë rëndësi se sa figura publike... Të njohura, se këtu do ndalem pak, Arbana, të kërkojnë djesë. Tomi, ne kemi vënë në Shqipëri, ndodhë, janë këngëtarë që bëjnë këngë fushatash, janë këngëtarë që ndjekin, po themi, tubime të ndryshme, kujtojnë në të takimet e diasporës, kryeministrin, që kishte këngëtarë, kujtojnë këngën Shqipëri Berisha, aso kohën një grupë të mdhenjë këngëtarësh. Në përgjithësi, Sidorira, këngëtarët dhe influencerët në Shqipëri kanë dalë gjithë kohës me shtetin, nuk kanë dalë njërë me opozitën. Po pra mirë, po unë duhet të bëjtë të diferencimin, Tomi. Tani, Taylor Swift e bën këtë gjë se vërtet e mbështet Kamalën apo paguhet nga, po themi, partia që mbështet? Nuk ndodhë, pra e bën sepse e ndjen dhe do, Arbana. Jo, jo, nuk absolutisht ka një dalim shumë të madhë të mentalitetit, në aja nuk ka nevoje. Nuk është në Shqipëri. Është figura më mendikim dhe pasuria asaj, dhe nuk ka absolutisht nevoje që të mbështetet financiarisht nga demokratet. Kemi par një aktivizim shumë të madhë të donatorëve për mbështetin e Kamala Harris, për shkak se në debatin e parë që pat Biden, ata filluan të tërhiqen, sepse shfaqen pasiguri se me Bidenin do t'i humbin zgjedhjet. Kështu që mbrenda një muaj, Kamala Harris kanë vledhur mbi 500 milion dolar. Kështu që financiarisht është shumë mirë dhe absolutisht kjo mbështetja që Taylor Swift i dhenë ka vetëm të bëj me mbështetjen e saj me kauzat të cilat ajo besën, dhe është një moment kritik për Amerikanët. Shumë qka që u thamë bram në debat ishte edhe e pavërtet nga Trump. Mund të them se është një pritshmëri shumë e madhe, sidomos nga votuesit e rinë e këto zgjedhje dhe të shohim në anën tjetër. U përmend edhe mbrëm, kemi pasur edhe ish bashkëpunëtor të Trump, të cilet kanë dalë në krahun e demokratëve dhe kanë risjell në publik disa gjërat të cilat janë shqetësuese. Ka një ditë jo fort pozitive për Trumpin.